5 ministrat nga radhët e BDI-s i dorëzuan sot kryeministit të Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski, dorëtitë e tyre të kushtëzuara. Të njëjta do të hinë në fuqi në momentin kur opozita do të votonte për ndryshimet kushtetuese. Analistët politik kanë vlerësime të ndryshme lidhur me dorëheqjet e kushtëzuara të ministrave të BDI-s. Bashkimi Demokratik për Integrim ja plotësoi dhe kushtin e fundit vëmëros, por gjithmonë në aspektin e viktimizimit dhe dëshirave për t'i plotësuar vëmëros, dhe nga ana tjetër është harruar vetë sovranin shqiptarve. Faktori politik shqiptar Maqedoni përfshi dhe Bashkimin Demokratik për Integrim nuk duhet të lodhen shumë me mosmarrveshjet historike midis Bullgarisë dhe Slavo-Maqedonasve, për arsye se duhet të merren me kauzën shqiptare. Analisti Bashkim Selmani thot se interes nacional është që të ndodhe ndryshimet kushtetuese në Maqedoninë e Veriut. Interesi përgjithshëm nacional do të ishte që ki numër të kuptoj se Bashkimi Evropian është ajo foleja bas me të cilën pritet të respekton drejtet e njeriut dhe të dal nga ngërçi kriminal që aktualisht gjendet më qenje. Kurse analisti Gjelal Zeneli konsideron se Maqedonia e Veriut aktualisht është më afër zgjedhjeve të parakoshme se sa votimit të ndryshimeve kushtetuese. Duhet të ketë zgjedhje të parakoshme, ndryshime kushtetuese nuk ka për të pasur. Në Bashkimin Evropian shkohet me shtet ligjor, Maqedonia nuk është një shtet i tillë për arsye se renditet ndër vendet me korrupsion më të lartë në botë. Kryetari i Kuvendit të Maqedonisë së Veriut Talat Xhaferi ka caktuar për më 18 gusht seancën për ndryshimet kushtetuese.